Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Zgjidhja më e mirë, si të hiqë një zbokthi në kusht të shtëpije me këto maska naturale. Kripa e detit është jashtëzakonisht e pastër me minerale si qanë magnezi, kaliumi dhe natriumi, ndërsa të e bëjnë aleat shumë të fuqishëm të bukurisë. Përdoret për peeling të fytyrës dhe të trupit, zbardhjen e dhëmbëve si dhe banjë për shputa të lodhura. Por, a i keni ditur që mund t'ju zgjidh problemin me zbokthin? Është bonus që ky trajtim në të cilin blogerët botërore betohen, është i lirë, 1 kg kripto trash, kushton më pak se 1 euro. Ja se si duhet të veproni. Njomi një flokët tuaj dhe ndajni ata në disa pjesë. Në përsi përfaqët të kokës, hidhni një ose 2 luk krip deti dhe më gishtat të lagur, bëni butësisht masazh flokëve për 10 deri në 15 minuta. Nëse mund të kërkoni nga dikush që t'ju bëjë masazhin, edhe më mirë. Do të jetë më i efektshëm, ndërkaq edhe ju do të kënaqeni me masazh. Pastaj hidheni shampon dhe shpëlani flokët. Rezultati do të jetë i dukshëm që nga përdorimi i parë. Zbokthi është mjaft i bezdisshëm, por nuk ka të bëjë vetëm me një problem kozmetik. Për tharje lëkurës të kokës dhe stuhit e grimcave të bardha, të cilat lëshohen nga floku, shkaktohen nga dermatiti lëkurës, myku, ekzema ose psoriaza. Produktet kozmetike kundër zbokthit zakonisht përmbajnë substanca zinku kundër myku dhe baktereve. Katran, i cili ngadalson shumimin e qelizave të vdekura, dhe acid salicilik që ndimon në çlirimin e tyre me shpejtësi gjatë larjes. Megjithatë, sipas të dhënave, një sër përbërësish natyral të cilët gjenden në shtëpi ndihmojnë në zhdukjen e zbokthit. Aspirina përmban acid salicilik, ndaj është e mirë kundër zbokthit. Aspirinën pluhur mund ta shtoni në shampo sa herë që lani kokën. Mbajni në kokë për 1 ose 2 minuta dhe më pas shpëlani me ujë të ngrohtë dhe të bollshëm. Sodë buke. Soda e bukës është një nga përbërësit më të mirë që nuk mungon asnjë guzhinë. Ajo është shumë efikase kundër zbokthit. Fërkojeni skalpin e lagur me një grusht me sodë. Mos e shpëlani me shampo, por shpëlani me një herë. Soda e bukës pakson sasinë e mykut që shkakton në zbokth. Soda mund të përthaj floku në fillim, por me kalimin e kohës skalpi do të prodhoj vajra natural duke e lën flokun të butë dhe pas zbokth. Uthulla e mollës, aciditeti i saj ndryshon pH-in e skalpit dhe vështirëson terrenin për rritjen e mykut dhe zbokthit. Përzini një çerek filxhani me uthull molle dhe një çerek gote me ujë në një shishe dhe me të lyeni skalpin. Mbulojni kokën me një peshqir për 15 minuta deri në 1 orë dhe më pas lajini kokën si zakonisht. Bëjeni këtë 2 herë në javë. Solucionet shpërlarëse të gojës. Nëse zbokthi ka marrë për masa shqetësuese pas larjes, flokun shpëlani me një solucion dentar pa alkol, më pas përdorni sputësin. Solucionet shpëlarëse të gojës kanë vlera kundër mykut dhe parandalojnë zbokthin. Vaj arrës së kokosit është një kurë e cila funksionon. Përpara se të bëni një banjë, hidhni 3 deri në 5 luk gjelle me vaj arre kokosi në skalp, fërkojeni mirë dhe mbajni për 1 orë. Më pas, lajni kokën me shampo si zakonisht. Limoni. Masazhoni skalpin me 2 luk gjelle me lëng limoni dhe më pas shpëlajni me ujë. Më pas, përzini një luk çaj me lëng limoni dhe një gotë ujë dhe shpëlajni kokën. Përsëriteni çdo ditë derisa zbokthi të zhduket.
aciditeti i limonit e ekulibron pH-in e skalpit. Kripa, hidhni pak krim mbi lëkurën e kokës, bëni një masazh të mirëfill të skalpit dhe më pas lajni me shampo si zakonisht. Aloe vera, kjo bim e mrekullueshme, heq zbokthin, porët e ndjesinë e kruajtjes. Masazhoni skalpin me gjel të aloe verës për para se të bëni banjë. Koka nuk do t'ju kruhet më. Hudhra, hudhra lufton bakteret dhe mykun që shkakton zbokthin. Me thelpin të grirë dhe të shtypur mund të fërkoni kokën për para se të bëni banjë. Për të shmangur erën e keqe mund të përzini hudhrën me mjaltin. Vaj ullirit, lueni flokët dhe lëkurën e kokës me 10 pika vaj ulliri. Mbuloni kokën me një qese dhe mbani gjatë natës. Të nesërmen lajni kokën me shampo. Këto janë maskat fantastike në kushte shtëpie për të pasur flokë si të kukullës. Keni viteni që lodheni duke provuar maskat të ndryshme për flokë dhe akoma nuk ja keni dalë për të pasur flokë të gjatë dhe të shëndetshëm. Por në fakt janë shumë faktor që ndikojnë në mos rritjen e flokëve. Pavarësisht maskave, duhen shampo profesional. Flokët duhet të thahen sa po lahen që të mos rrinë për shumë kohë të lagur. Gjithashtu duan për kujdese dhe gjatë krejjes. Këtu do t'ju tregoj maskat më të efektshme të cilat mund t'i bëni dhe në kushte shtëpie. Maska me vezë. Për këtë mask ju duhet një vezë. 6 lugë gjell majonez, 1 lugë gjell me mjalt, dhe shumë e thjesht edhe përgatitja e maskës. Bashkoni të gjithë përbërësit në një tas, pastaj ndani flokët në 4 pjesë dhe aplikoni maskën në të gjithë pjesët e flokëve. Pasti ta aplikoni të gjithë në flokë, mbulojni kokën me një qese plastike ose kapuç dushi në mënyrë që të japë efektin e saj të duhur. Lëreni maskën për 15 deri në 20 minuta, pastaj e lani me ujë të ngrohtë. Kjo maskë do të ndihmojë që flokët të mos ju dëmtohen më, t'ju këputen apo t'ju bëhen më yndyrë. Maskë me qumësht kokosi. Për këtë maskë do t'ju duhet një lugë gjelle çaj jeshil, 200 ml qumësht kokosi. Përgatitja e maskës është shumë e thjeshtë. Bëni bashkë qumështin e kokosit me çajin jeshil në një tas, pastaj këtë maskë që ju krijuat aplikoni në të gjithë kokën. Ashtu si që treguam edhe për maskën e parë, mbështilleni kokën me një kapuç dushi dhe lëreni për rreth 20 minuta. Pastaj pastrojni kokën normalisht, si që bëni do herë me shampon tuaj të zakonshme. Përdorni këtë maskë 2 ose 3 herë në javë, dhe do të keni gjithmonë flokë të shëndetshëm dhe të butë. Mask me qep. Për këtë mask që mund t'ju duket pak sa e çuditshme, do t'ju duhet një qep, 2 lugë vaj kokosi, një gjethe të lules aloe vera, edhe përgatitja shumë e thjeshtë. Ngrini qepët imët, pastaj qepët jashtoni gjelin aloe verës dhe vajin e kokosit. Aplikoni këtë maskë në kokë dhe lëreni për rreth një orë që të japë efektin e duhur. Në fund, lajini kokën me ujë të ngrohtë. Kjo lloj recete do të bëjë mrekullinë nëse keni rënje flokësh. Gjithashtu do të ndihmojë që flokët i keni gjithmonë të buta. Maska me banane. Për maskën me banane ju duhet një ose dy banane dhe dy lugë mjalt. Pasti të keni bërë bashk bananet me mjaltin përzieni mirë. Aplikoni përzirje në flokë të pastër dhe pak të lagur, pak minuta pasti keni dalë nga dushi. Mbuloni flokët me një kapuç dushi dhe mbajni për rreth 20 minuta. Pastroni flokët pas 20 minuta me ujë të vakët dhe me shampon tuaj të zakonshme. Kjo maskë do ju trash shumë flokët nëse jeni lodhur me flokët e hollë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!